Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në Unë Gatuaj, një botë me receta. Sot do të përgatisim së bashku petulla tigani apo petullat amerikane të quajtura ndryshe pancakes. Për rreth 12 petulla na duhen 125 gram miell, 200 ml qumësht, 2 vezë, 25 gram gjalp të shkrirë, pluhur pjekës, krip dhe për shoqërim shurup panje, fruta të freskëta dhe sheqer pluhur. Në një enë, sitim miellin bashkë me pluhurin pjekës në mënyrë që brumi i petullave të rezultojë pa kokriza. Shtojmë qumshtin, pak krip dhe i përziejmë mirë derisa të formojmë një brum të njëtrajtshëm. Ndajmë të bardhat e vezëve nga të verdhat dhe këto të fundit i hedhim tek brumi duke i përzier me kujdes. Shtojmë në këtë moment edhe gjalpin e shkrirë duke vazhduar përzierjen. Me ndihmën e një mikseri elektrik, rrahim të bardhat e vezëve derisa të na formohet një shkum që nuk bie nga ena. Është shumë e rëndësishme që vezët të kenë qëndruar 3 apo 4 orë në temperaturë ambienti, përndryshe shkuma nuk formohet. Të bardhat e vezëve i shtojmë tek brumi, duke i bashkuar të dyja me delikatesë nga poshtë lart në mënyrë që volumi të mos bjerë. Vendosim në zjarr mesatar një tigan që nuk ngjit ose tiganin e krepave si në rastin tim dhe hedhim një garushte të vogël nga brumi i petullave. Zakonisht në një tigan formohen 3 apo 4 petulla të vogla. Kur brumi në sipërfaqe është mpiksur dhe janë formuar bulza të vogla, i kthejmë petullat nga ana tjetër dhe i lëm edhe për pak sekonda. Veprojmë në të njëjtën mënyrë edhe me brumin e mbetur. Me këto përbërës do të na formohen rreth 12 pancakes. I spërkasim në sipërfaqe me sheqer pluhur dhe i shoqërojmë sipas dëshirës me shurup panje apo fruta të freskëta. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të abonoheni në kanalin ton për të njoftuar të parët për video recetat e reja.